Melita Vjerdha. Rikthim. Kam harru me ndru duke jetu, duke jetu jetën furishëm, pun, shpi, fmi, fest, gzim, ildhnim, tu rëvrap kam marrë gjdo hap, shpesh janë ndje huaj ndë njerëzit tuj, kam has penges në rrugë pa këthes, shpesh edhe njerëz të pa bes, i kam grys ditët ndër melodit trishte duke pa, maskat pasta ndër ftyrët pista, uri, pasuni, provime, testime, shgënjime, një mal me ime, ime, ime. Por pas kam harru me andru andrat e brishtë fminore, stinët e krisën e prore, harlisit me butësire e shkëmbana që njallin shpres, kur ngrihet kelku djelin mesh. Pas kam harru frimare në vrapeve pashkas, rrugicave të vetmume ku hijet rinë bas, pas kam harru ere në barit një ombuz liqenit ildhnak, vështrimet e brishte që të rjedhin gjak, të lajot me ngjyrat e heshtit, muzjet e zjarta e puthit e dehes. Pas kam harru me uenë si fje mnafshi, në pëlhurat e vjeshtës delikate, harru në ndryqimin ndër yjet e një nate, pas kam harru me i frymu të gjitha me mall, pas kam harru me undi e gjallë.